Elem këtu. S'ka diplomaci fare. S'ka fare. Mira, ajo që do bëjmë po. Online, po. I ndosha dhe është e pamundur mos të ndiqe sepse ato vazhdonin dhe të dilnin, kështu që virale. Mirë, ne do të shohim. Okej, kemi marrë Enxhin po për të komentuar disa foto të personazheve të njohur, cilat do të shohim edhe në ekran. Tani do t'i komentojmë një nga një. E nisim me Jennifer Lopez. Okej, pak për sigurt është ajo ndryshimi i J-Lo-s është vetëm që shkon drejt përmirësimit, domethënë, nuk ka ta mendosh që ka lindur para 10 vjetësh dhe prapë trupi vazhdon të jetë në super form. Është diva e muzikës latine që nuk po dishte latine më shpejt. Ndër të rralla që bëri këtë sfidë me një ndryshim rrejësor jetësor, me atë të 7 zanis. Me atë të 7 zanis, po. Po, që se në 2018 na duket. Po pra, mund të kishte gjetur edhe një moment që kishte 7 zan. Po pra, edhe unë atë po mendoja. Do të ishte ndryshimi drastik ndoshta. Okej, kemi personazhin e dytë, Reese Witherspoon, e cila ka postuar edhe ajo foton e saj 10 year challenge, që shohim ne. Legally blonde. Tu dua ta gatoj paketin se do të vjetë tek fusha e saj, jo vetëm. Kjo duhet sigurisht ka ngjesur kohë. Ideja është që me Riz shikojmë që shijet e ngjyrave nuk kanë ndryshuar fare, domethënë. Vazhdon të jetë, po, është totalisht klasike, siç është tek fotoja e parë edhe tek tjetra që ka një ndryshim 10 vjeçar, dekad, domethënë. Në stil të përkëdel, të pëlqen, thuaj që kanë mbetur aty, nuk e shlaguar të zezës. Jo, edhe stili është ka ngelur për të njëjtin stili që ka pasur gjithmonë. Margot Robbie është një ndër aktorët e mia të preferuara. E njohur ndryshe. Po, nuk e di, është vetëm shumë e mirë, mund të them për Margot Robbie. Mendoj që ka një ndryshim rrejësor të paktën në këtë foto nga një veshje 2009-s që është, më leo ta them, sport në kuptimin jo të gjithë sportive, po ka shumë. Kemi personazhin e katërt Anna Hathaway, aktoreja e famshme. Anne Hathaway vazhdon të mbetet te klasika që ka qenë gjithmonë, është tipike ajo vajzë amerikane që ka të tualetin dhe veshin gjithmonë konstante, si që ka stili amerikan. Mendoj që nuk është të ka një ndryshim shumë të madhë, përveç se viteve ndoshta që i ka kërë. Viteve edhe buskuqit. Ka zhjetë dhe një foto ku është në të njëtin event, Globe. Po, po, du më thënë gjanë këshu. është njësoj, më duke. Do të tregoj që ka qenë një sukses shumë në gjithë kohës, pra nda. Po, ato vite të thjesht i kanë grënë, prap nuk ka shtuar në peshë mëj motër, është njësoj. Hajde personajë tjetër. Fustani, në stin mbetet e veçanda, po jo. Simona Ventura, një ikone italisë, medias italiane, absolutisht. Simona, unë shikoj që në aparencë fizike është më mirë se sa vitit të kaluar. Është dobësuar, tonifikuar, duket kështu më... Simona në këto 10 vite ka masakruar pak për ndërhyrjet, ë? Ka një ndryshim drastik në ftyrën e saj të Simona Venturës. E vërtet, po mendoj që për moshën e saj është okay, domethënë që mund t'i ketë bërë ato. Mund të jetë një truk që ka zgjedhur këtë foto personale bu që të mbase. Mos plasi debati online. Sepse po ta shikosh poza është e njëjtë domethënë qëndrimi i trupit. Okej, kalojmë te personazhi tjetër. Chiara Ferragni. Chiara, unë ndoqa këtë foton e Chiarës faktikisht. Te kjo foto ajo u shpreh se këto kanë qenë vitet që ajo sapo kishte filluar. Dhe këtu kishte qenë, sa po kishte blerë aparatin e saj të parë, këtu kishte njësur rrugtimi i saj që ajo shfaqte jetën e saj në media. Se këtë sfidën e kanë shumë personazhe të ekranit, e kanë përdoru për të reguar pak edhe, jo vetëm ndryshimi fizikë, jo, ndryshimi, po, absolutisht. Si ka ecur, tashmë ajo është mama, dhe me thënë, edhe bashkëpunimet e saj me firmave janë vazhduar të bën super të mëdhaja, kështu që ka një ndryshim shumë të mirë te Chiara Ferragni. Është bërë një emër big në Itali, Chiara. Ai sa thon tani edhe Fedes, ajo e mban, apo jo bëra ashtu. Shohim personazhin
personazhin tjetër kalojmë tek shqiptare tani kemi Bleona Sherretin. Bleona ku je Bleona? Bleona sigurisht do kishte dy foto profesionale. Bleona, çfarë ndodh me Bleonën? Çfarë ndodh? Po ta shikosh fakt, kjo duket njësoj tek këto dy fotot. Sepse edhe zgjidhja nuk është e dura, ka një shumë portret të afërt. Edhe pastaj ato foto ne sot me për mashallah. Që na e bëm për zilidhen e që jemi nga 20 vjeç. Po, por realisht Bleona, nuk e di, mbetet një star të mund për në pjesën shqiptare. Jo, të gjithë themi po si a bën o Bleona se nuk ka ndryshuar fare këto 10 vite të Bleonës dhe mbetet shumë e prezet. Ka bërë këtë klipin e fundit të një këngë italiane. Po, harrojmë që ajo sa herë poston vetëm nga masazhet, nga trajtimet e fytyrës, kështu që kujdeset. Shkojmë tek Soni Malaj, nga Bleona Qereti shkojmë tek Soni Malaj. Që po ashtu kanë zier në story kështë zier Soni këtë, po si ka qënë në 2009 në 2010. Ambërsia e Sonit... Stop it! Po, po, fix, sigur ka ndaluar koha, dhe më thënë që është një dekad. Asi ndryshime, Soni Malaj, edhe Soni është fokusuar tek portreti, në ka në indiferencë në veshja, po... Tani kemi një mashkull pas Sonit. Shohim Olti Curin për para 10 viteve. Jo, mos ka ndryshuar fare! Ka ndryshuar pak të mund. Gjyrat, gjyrat. S'ka ndryshuar fare, fare. Në fakt shumë kile, po ta merrni ndani telefon në Olti Curin me patjetër do të tregonte sa kile. Sa portret është i njëjti, ëh. I njëjti dhe është i vetmi që pas ka zgjedhur një foto të hajrit të njësoj të dyja. Po, dhe që mund ta vësh re ideja është sepse është dukshëm që kilet kanë goxha ndryshim. Kjo sfida është kritikuar shumë edhe në Shqipëri që disa personazhe nuk kanë treguar shumë të sinqert. Nëse Olti për shembull tregon shumë qetasi që ka shtuar peshë, ke disa të tjerë që kanë zier ca foto që të i thuan fal çka ka për të komentuar, si çishte ajo për shembull me Bleonën që ti nuk kuptoi diferencën. Apo personazhe të tjerë që kanë zier foto të tyre më të mira profesionale siç ta Sara dhe është e vështirë të kuptosh çka bën efekti. Kemi Gentian Zenelaj. Genti? Kart Genti. Genti, të lutem, më thuaj që do psuar. Sigurisht do psuar Genti. Sigurisht do psuar Genti. Ose shikon... do të ketë bërë ndonjë pa bërë, siç është gjithmonë Gentian Zenelaj. Ja, se kuptat ti, ja, nga gomari. Këtë me gomari, këtë me motor. Ka ndryshuar mjet, ka ndryshuar mjet. Lifestyle. Është gigant Genti, kështu që normalisht do gjente pa tjetër diçka që të thumbonte në këtë mënyrë. Sportiviteti i djeve ka qenë fantastik, të pak të një personajëve shqiptarë. Kanë gjetur momente fan për të sheshur, Genti më kështë gjithë ndoj një... E di si ka qënë Genti? Më thuaj. Në agon qënë atë kura të regonë, disa foto i palestruar, nuk e beson do të. Ka qënë fit. Se në unë mbaj mund që nga, okej, okay, tek Portokallia, por edhe në një show tjetër. Jo, flasë akoma, më që ka qënë i bëshëm, i shëntosh, le të bëmi, i shëndetëshëm. I shëndetëshëm. Po mirë, i ka pranuar vetë që kishte shumë kila aty, kështu që nga ajo periudhë kam filluar ta mbaj mend Gentin. Më përpara nuk e di. Edhe sikur ta kishte zbuluar, mbas ishte më shumë se 10 për Gentin, por ka një ndryshim të jashtëzakonshëm. Visjani nuk cena, nuk besoj që është Visjani. Visjani nuk cena ai është. 2009-2018. Nuk është ai njoh shumë si personazh, por syzet nga optike në diell. Jo, edhe është ndoshur. Për shembull në 2009 Visjanin e shoh shumë të imë, të dobët aty. Në 2019 sikur ka një është bërë baba, janë efekte kohë. E, po nga po thoya që nuk e njeh shumë si personazh, por edhe ngjyra nga e bardha në zeza është goxha drastike. Shkojmë te personazhi i fundit Bes Kallaku. Mundonte Besi. Shohim Besi se çfarë ka bërë. E kuptova. Mirë, rikthehemi në studio ndërkohë teksa jemi okay edhe me Splitin, kemi prezantuar 11 personazhe. E përfunduar me shqiptarët, ta mbyllim me qershin bitort, e themi kështu ja bëjmë qefin Besi. Me zor po e pres. Me gjithmonë na me domaten bitort, më ç'është kjo me qershin bitort? Me damoten bitort. 2008-2018. O zot. E po shumë që ka vjetruar për 10 vjet ky personazh të do foto. Po, 10 vjet u bë direkt. Plak. 2008-a pas ka qenë kështu në super form, domethënë pjesa më glamuroze e jetës. Pastaj për 10 vjet Enzi si ka qenë para 10 viteve, edhe profesionalisht, por edhe në jetën e saj personale? Ta mendosh para 10 viteve, kam qenë 14 vjeç. Okej. Okay. Sepse jam 24 sot. Kam qenë në shkollë, në vit të parë gjimnaz. Kështu që e mendoj para 10 viteve që do të ishe njëri addicted pas blogut, fashionit. Jo, nuk e mendoja. Domethënë gjithmonë kam pasur një ndjesi që vazhdoja ta kisha që e ndiqja për pasionin tim, por jo që do ta bëja kaq të madhe që ta ndaja edhe me
pjesën e publikut dhe të thashë ta bëja kaq të madhe. Një gjë për cilën je krenare që pas 10 viteve, domethënë që nuk e prisë që do të ishte. Na ka bërë të meditojmë kjo sfida, që jam munduar gjithmonë të gjej veten dhe mendoj se jam në rrugën e drejtë domethënë tek gjetja e vetes. Kemi një personazh tjetër. Kemi një personazh tjetër. Hajde. Me siguri do ke marrë ndonjë foto timen, se fakti që po vonoshin kaq shumë Orenxhi do kishin bërë ndonjë. Do kishin bërë ndonjë. Ata themun se kanë kuptova, e di ku e kuptova se ti janë ca detaje teknike, po shikoja spliti që po ndryshonte dhe Sigi ka përshtatur splitin. Ktu Orenxhi thua ti ka 1 kilo flok 10 vite më përpara. Baluke, të gjithë më thonin dia e bëj kështu, po e di sa pun do ajo. Njerëzit nxorën kilet e trupit, i nxorën kilet e flokut. E do ta pisë Ermas. Sa vjeç ke qenë këta? 20 vjeç! Hajde, më thëm, e lë me ka e shpirë. O Sara, po fëtën të ndërë. O, bo atë timen, jo, ti e shumë e lyrë, edhe nuk ka shansë ti është 12 vjeç, është e pa mundë që unë të dukesh as i femër, prisni që unë të dilja si burrë. Më falni, o, është të knaqa. Enxhi, ne ty të kemi gjanë. Të presim sa të duash, edhe në biseda akoma më të rëndësishme, dua edhe tjetër të më masakrosh personajet, të më gjesh 10 veshjet më horror të javës apo të muajt, edhe i komentojmë, marim një gotë verë. Të themi atë që të tjerë nuk e thonë, do? Ah, shumë do. Knaqësi e madhe. Shumë faleminderit juve. Faleminderit ty edhe shumë suksese. Faleminderit. Më ne të dy pas 10 viteve çfarë do bëjmë? Pas 10 vite do nxjerrim tani një challenge prapa. Do të themi flakur, nisëm këtu. Hajde mendojmë një sfidë tjetër tani. Ikim tek sfida e kuzhinës dhe kthehemi për pjesën e dytë të kuizit edhe pas pak. Thank you.